O Nazaro, 1000 veta, dhash. Po do të vish me vllai tat tani se kam një muhabet për ti. E, a ke bo update, rob, shumë mirë je, kos. Po, Ti kishe mirë, valla, 300 veta, rob, se po të shifsh, rob. A do Po më ta të qova, pse se pranove ti? Po ku ma çove ti mosha? Çfarë, bro? Para 2 minutash. Po jo, ma ke çu kështu request pa. Po, pra. Tani kozë, do na japin lekët ata shokët e tuna apo të Po, vazhdojnë? po, të llaf me rob shpejt. E, do të fus në grup pastaj, rob, për kokë çunit. Vllai thuj, është bo virale ai djali thuj, po foli ai u Po thirr. virale. Po ju pret edhe E, çik. që të marrim në një like, ma. Me dënime, o ti, Nazar. A e njeh këtë Florentin? A ta marrim këtë Florentin? Si nuk të shkojnë në Florent burr. Buka. Florenti vetëm buka. po shoh. Ja, ku është? Si ka të humbur bukë sot shishe. Jo, sa mbarova. Po Sa mbarova. E, do të shaj kozak, s'ma ndjen kari me rob shtëpie. Unë s'po të gasmoj. Unë ja qiro kebës edhe ku që vjen mbrapa kebës. Me rob E më raskë pse shaj njerëz çfarë po të bëjnë. Nëse sha kozakun, mos shaj njëri. Në realitet unë ja shkërdhej motrën aty që është në Frozinone, nuk e di Po vllai, mos do të shaj njerëz çfarë të bëna më vllai. Unë s'e gasmoj, unë s'e shaj në njerëz. Po çfarë të thash më vllai, unë nuk të shaj, as të vendova vetëm ta bëna. Unë Kaq. O, në Shqipëri të vide aty, ku për zotin unë s'e shaj. Po vllai, kaq, është vetëm shenjë. Unë jam i drejtë, edhe kush nuk gasmon ja qi motrën unë pit kush do të jetë. O djali. Po mi më o ku je? djali. Okej, me që ja qike mo, ku je? Ku je aty? Ku je? Ku je? Ore, unë në shtëpi jam, le, ku jam? Po mi hape kamerën poshtë tregoje ku je, kaq. Do më blesh më aty, do më futesh në lojë më aty. Po, Nuk po të fusin lojë më zemra vllajt, po ke bole tregoje ku je. Po ke bole, dil poshtë tani ku je dhe tregoje dhe shikoje. O kozak, Florentin e kena dorën. Po vlla, unë nuk i bën asnjë gjë, unë thash vetëm kaq, mora Ti e telefonin. Florent, s'ke bole me tregu. Me që kam ble telefon të ri, o vllaj, atë edhe po e nxirr shak shumë me. Ai që A do kupton, me bo si gango, me telefon, alo. Të vjen të Po. qiro të vret bam bam. Po mua kozak, s'do ma bosh dhurati telefon si ky? Ku të jep E ke, e ke dhurat, me rëp shtëpi. Origjinal si ai e du. E meriton, originaler. Ku të jep gjë që ky nuk kërkon, është babzim. Tani ti në gjë këtu, ti. Pse dje kur them unë telefoni? Sepse ka hapur një nam, një motër shir, një pa Po mos shaj njerëz tu, jo, mos shaj njerëz. Po të shaj njeri. Ti ti të ti na shash i pa buk, ka hapur nam kod ai, jo, keba motër deri. Po le E, mos keben shaj, tjerë, o, po se le. kebi është i Po vlla, mirë. mos e shaj keben tu, bishe. Le, shaj, kur t'jesh E në kebe mos e shaj po keben tani, mos shaj njeri o Florent. Rrier për serioz, ti ke po Po ai kebe ishte që na shau gangun edhe këtë edhe e shau. nuk sha mo Po mi kebe. më le ça ke na ka shaj, jemi bo të gjithë janë shaj, po s'ka ndonjë. Po i Po marr. bëj mirë për ty ai. e. Po vllai, nuk ka lidhje tani. Unë e kam Po mbyllur mirë, mos muhabetin hapi me mo tani botën, plak unë jam vjetra, sqaruar, o, jam Florent. Kush të sha, kush të Tani, sha, pse atë do me- ti. Kush të sha, atë do ti koza. Kush të sha. Po jo më Jo, vllai, po unë nuk po të Zagu shaj, tani ma s'po po të shaj të që shaj, ti më zemra vllai. Unë Të po të shaj shahet vetëm mo kaq, prap hap tani qa telefon, shak qa kaq. ka kalu ka kalu mos i hap më plak të vjetra. Rri i qetë bëra zero për ti. Qa ke? Një që jashtë si bën si legend, po si e bën ashtu. Po vllai, po kozakut i duhet i çik kështu dallavere live, po ti se kupton. E, është i këta Ti je njeri me ti je njeri me shanse, po si i ke. Pa i bërë? Getinjo, pse se pranoj live-in më Olco? Po se ke plak, po Getinjo është robi qetë vllai, thot do ngatërrohem me këta do futem në probleme me zhë. I ke vllai Getinjo është në botën e vet. Si e koza. Po kozak. Ti je vetëm për sherr, o shok. Dallavere është me rob shtëpi, dallavere madhe, i gjallë. Po vllai, kur rri me Kozakun, se u Kozakun e njoh që fëmijë kena thonë që ne. Kur rri live, në jetë reale me Kozak, Kozaku është i qetë fare, o vllai, nuk do probleme. Sa të hyj live, direkt nes motorët. Për zotin e dallavere, sa herë mua do të më ngatroj. Po si Kozak tani si përfundim ky? Telefonin avës. O Kozak, po çan? E, unë ja kam shirë motrën adhës time, edhe kush i mbena mbrapa adhës time. Ja, ja, mos e shaj, le, le. Unë E. Nuk kam, nuk kam ma. Mos e shaj. O vlla, o vlla, du të di gjë nga ty tani, atë ka zonë frika nuk del aty dritare me tregu venin. Po unë tani jam në shtëpi edhe tani s'do dalë në poshtë, aty unë jam e ftohtë, jam në shkurtra, po unë tani do dalë poshtë, unë jam në shkurtra. Ma le, E, e ftohtë. gjë vllajn ta, me rëp shtëpi, e, se ne jena tu bë shaka, bur, ti E mos kam, e shiro unë më. nuk kam ma fare, le sa thot ai edhe, mos u merr me atë. Ja pas ka gjetë pikën e dobët. E, po me vërtet, ju hapja telefonin hallës se s'bohet gjorë. Hapja e telefonin avës. Një merë i havën telefon, qa do të thotë? I fitoj edhe ty kjo, olsi. Ta nuk qa se, është qëllim mirë Florent, jo vllai, po le. Vetëm me olsi nuk s'bën dallavere dhe mure, po ti je i poshtër shumë për zot sa. Po vllai, Flaurenti ka katër drasa mangut me Flaurentin me e një. Ja erdhi ky bisha. O vllai, O ç'a bën? trima të gjajos! Oh, Ku je? oh, qina Ku fu. jeni o trima? O, Po leje se ky ky do demasko shok. Mos na mos na A fut me jeni këtë. mirë? Jo, më vlla, ky është shoku jon. Ky është problematik o kozak, mos na fut me A, problematik. si jes jam problematik, unë jam i Rëpte respektu me motra shëgjëri. orca, a djali mirë. a Vetëm djali mos i, mirë. o, vetëm mos i bi kujt qafës dhe më vlaj. O vllai, e di pse të futa? A, Do të bëj vetëm një pyetje se ti merresh me këtë punë o zemër vllai. fol me që të dëj zemër jo të mos Po ta haj. du të thush vërtetën me rëp shtëpie. Edhe unë qofsha rob më i lik pas ta thash vërtetën. Është e vërtet ai muhabeti i hallës? Ke hallë drejt. Po ti të shift halla. Se ku, e se di fare këtë muhabet se kam gjuhë me thonë drejtën. Kjo të jetë me Qa fut me, kozaku që kjo të jetë me fut me, me bella, se s'ka mundësi. Do, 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 do më dhe po po la unë. Do më dhe se Ore ai- Beno, ore Beno, Ja, shkruaj e ti, sha, o, ti, o, o Beno, o, shkruaj o ti ti për të flarin, po tema për shakajna gjithë tu po ju. se i shqipe rëp. Unë nuk kam fare as Po Florent, zire çika darushi se më gjeni fiksim tash. Po çka keni bërë? Qysh keni qenë? O kos, qysh ka? Po rushin tjetër unë pse vali sy. Unë qa bë? Ta shoh atë për fiksim. Ol, ç'a bën ol? I që për atë, të ne, qa të A bëj? je mirë? Ku do zap. Ja. Qa rrugë është këto, valla, më ka marrë malli, sa pika O kena pas kos, shit je këto i rrugë. palcy dhe firmate i qifsha nanë, vetëm mos më ke pru. Jam, I ke- jam i ke. klevjes vllai, po ti sjellëm. I ke, Po ti- e. i- Ama i- vllai, po hapja telefonin atij, O po hapja klon, sa, telefonin, o sa vllai. mall kena pas shit në për këto rrugë, të vlla. Hapja telefonin o zemër se u bë 2-3 Ja edhe orë. ti, edhe ti ol ti pas ke marrë syzet me rob. Po unë jam, unë jam dora parë, më vllai. E di, e di. O çuna, unë po ju le se jam makinë nuk ju ngjoj dot. Ik, vlla, Zoti, thuj Zoti, familje, qa. inshallah. Respekte, ik. Po zot kisha qef të rrije, po jam makinë O, nuk gjoj asnjë gjë. O vllai, edhe herë jam kurioz, për Bëj hallën sukses. nuk di e gjë për Kam ma shok, për atë muhabetin. kam avert, këto E, po, sukses, tha, vari kajnë hallë, tha, se punë ushtria është, tha. Ika, Bella, hajtë përshëndet, ciao. Ik, ciao. A, di rujtë zotit, ciao, ciao. Po unë e zap. Ai, ai. Ne e boni hallën famoze kozaku, është. Unë s'kam fare halla që S'kam fare, ha. Po hapja telefonin o zemër, hapja telefonin. Aj. Beja, mireshe. Miresh Beja. E, po mos përmena plagën e po. Unë s'po të shaj, po të them miresh, unë s'e shava. Po mirë është më vllai, mashallah, Valla mirë. nuk kam e shi që më mbes qefi. E, ma kozak, po ku, po ku e gjete këtë, ku e gjete kodin ti tamam? Po jo, Po se ky ka është, pastuar. ky është, ky është si 33 10, as ja gjet dot kodin. Ku ja gjete? Po jo, se Ja ka gjetë. pastuar, për zotin, se shana i tjetër që i Ka mirë. marrë shumë, 14.000. E, kozak, ç'kemi? Ku je aty vllai? Jam në Tiranë, ja, shive si i hudhin plerat nga pallati, s'duan venin e vet njerëzit, shif si e bajnë për turp për faqe të zezë, ja. Shif. Po mi më vllai ç'a duhet ti ku e hodhën njerëzit plena do. Po, se duam venin tonë, Allah, qysh, ne duam ta Jo, jo, duam ka venin. drejt ky vllai, se s'ullën plenat shu vlla. Si, si ta bësh lagjen tate ti Tiranën kështu, ne duam turista. Në Europë, në Europë ne i hudhim plenat ke koshi. Sa vim Shqipëri ne bëjmë si njësha. Është turp e burr vin Po varet varet si i kanë hallet më Po orë. çfarë hallesh me hudh Nga ko? balkonin majt pemës, ç'a thu? Ç'është ky hall më vllai? Mirë. Shive çik. Varet. Si që më fute po të them, ja, është turp. O vllai, mu në gjoj sekond, mu më kanë vënë 1 milion lek gjo për i bidoni shifsha rob ju po ankoheni për për hedhje plera. Unë du që ti vend. Qia motrëm, se si vejnë gjob aty ne, më kanë vënë mu 1 milion lek Ashtu gjob. duhet ashtu. Për i mbeturin që kam hull në mal, qia rob, shi si keni plerat. Ja. O shteti, Ah, ju bashkia, njeriu, njeriu, shiko si qa keni thot. mbeturin atë, që më keni vënë gjob mu, për 1 milion lek, sa hodha i bidon malu. O Lojz. Në dhërmi, Një u mërzitët ju, shive si keni rrugët. Një gjë këtu, Mo një- na çani karin me na vën gjoba kot, shive si keni Ja, rrugët. shive çik këtu, shive çik këtu. Qa Una zonë Si keni mbeturin aty, ju vit turp. Si Jo, se Vllai, a ka mundësi dalësh tregosh rrugën pak? qa zonë je kështu? Se mu më kanë vënë gjob 1 milion lek për mbeturin, vëlla. Ku je Ti këtu, ti gjeneroj fare. Tiranë jam e burr në Tiranë. Qa zonë? Tiranë, o të më vllai, mes Tiranës, si si është bo Tirana më dha. Në qa Mu më kanë zonë je vënë kështu? gjob një A gjëna O me jeta burr. është shef, postoje më, ja ku e ke. O, o jeta është shef. Kam hulli bidon në malere. Kam qenë në pyll, kam hulli bidon me shaka. Më kanë vënë 1 milion lek gjob. Urdhë jeta është shef se si e ke Tiranën. Shive. Kupton, shife si e Po ke. mirë kozak, se ti ti je influencer o vlla, ti s'bo me po kështu gjestesh. Shive çik këtu. Po kam Ideja qenë është tap për zemra, e kam bë pa dashje. Po pa dashje na 1 milion. Paguaj. Ti, ore, e di atë edhe që ka lek Kozak, prandaj. Ku është ky Lysberisht ti? Po me këtë vend, O, i të men. domethënë, me këto plera, me këto. Kush e gjyti këtë dhuratën, se se pash emrin. 313 v 6 6 3 trajtosh venin tonë kështu. O, Shqipëria i ka të gjitha, ka ka A, pe i mal. parë jep dënim të funit të çuna. Jo, Shqipëria O ka ba blok, lume. të kështë gjytë në lojë, ma. V v 63 313, ta vinë në 63, dy kallasha me vete, nana motë, vetëm breshëri shqipni. Jo, Shqipëria i ka të gjitha, pse njerëzit duhet ta ka keq trajtojnë Shqipërinë kështu? V I ka të gjitha. Gjashtë. Ka male, ka det, ka kodra, ka V gjëra. Pse 63. njerëzit duhet i huajnë? 313-a, mega luksa. Bajnë pislluk. Vetëm ne na lëm shumë të erë, valla. pse nuk- O, e, o vllai, futu jera ne nga bloku, o zemra. Futu ne nga bloku, o zemra, tregoj Tiranën njerëzve. Ja Ka do ta bëhet, o tregoj bashkia, pastroni rrugët e re, se merrni taksa cent e cent, si se e keni Tiranën. Ky burri merret vetëm me këto gjona, tregon gjithë ditën live Tiranën, mbeturinat e Tiranës. Shive ku e keni. Ose sa sa Është ky djali e ka punë ky çuni, është tip gazetari rrugësh. Ose sa zanguri apo jo. O vllai, ky merret me këtë punë, o jeta është shef. Më vjen keq Është për venin spiun. tim, valla, më Pa vjen keq lek. për venin tim. Pa Nuk e lek. du venin tim të jetë kështu më i pistë, e du Është- venin tim. E keni spiun kështu, vlla. Po çfarë thua brother, çfarë Për qef, gazetar terren. O çuna, Po, kem po. kam marrë, kam është ky është gazetar në terren, o çuna.